Unë, për fond, për shikuesit e juaj, po jap vetëm dy porosi. Filozofi i njohur grek Anaksagora thoshte, besoni mendjes, sepse ajo e mbretëron botën. Ndërkaq, po thirëm edhe me një profet, Muhamedi, porosinë e tij për njerëzit që i besonin e thoshte në këtë mënyrë. Besoni edhe thujeni të vërtetën edhe kur është kundër jush. Do të thonë edhe kur është kundër fëmijut tan, thujet të vërtetën sepse e vërteta është më e madhe se fëmiu, atë dhe është më e madhe se më i madh se familja, liria është mbi të gjitha. Prandaj Muhamedi porositë kërkojeni diturinë sikur sendin e humbur. 5 cent më naroni e vektu nuk bo mirë atë dhe t'i gjejmë. Prandaj, apeli i Muhamedit është shumë i veçantë kur thotë kërkojnë një dijen si kur sendin e humbur. Edhe për Isus kësoj studio kësha përfunduar duke thonë, cilëmi ka cilëmi, t'i kthejemi livrit, t'i kthejemi dijes, t'i kthejemi mendjes, sepse gjitha tjera t'jen të përkoshme, vetëm mendja, dituria, ajo gjurëmët që lenirin në këtë jetë, jenë përheshme. Faleminderit shumë prof, dhe këtë pajtohem plotësisht me këtë çfarë tha ju, edhe unë personalisht, por edhe gjithë ne që jemi këtu, besa edhe nga regjia, të cilët po më thonë që tregoj profos që pajtohemi plotësisht me atë që po e thua. Faleminderit shumë që ishe prezente. Ishte nga si e imja, s'poku të them diçka nëse kemi arritur nga kjo studio ju, ju falenderoj shumë. Keni thënë kogja shumë dhe shpresoj që kemi arrit ta përqojmë atë mesazh dhe këtë apel që ju bët. Ishim me zotrien Vezhin Ipotokun, profesorin e nderuar i cili na erdhi nga Ferizaj për të ndarë përvojën e tij, për botimet e tij dhe për fiksimin, nëse mund ta quajmë kështu, apo infektimin siç po e quajnë edhe ai vet të leximit, qysh në moshë të hershme e në veçantë të gazetave. Do kthehemi pas marketingut në studion A.